Siguria rrugore dhe menaxhimi i kufive bëri bashk në Sloveni ministrat e transporteve të vendit të Ballkanit Perëndimor. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri shpjegoi projektet e qeverisë shqiptare sa i përket sigurisë rrugore. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka marrë pjesë në takimin e ministrave të transportit të vendeve të Ballkanit Perëndimor që u mbajt në Ljubljanë të Slovenisë. Gjiknuri ka prezantuar masat e qeverisë shqiptare sa i përket sigurisë rrugore, si dhe projektet dhe zhvillimet në infrastrukturë. Sot qëllimi që për të mbështetur iniciativat e Bashkimit Evropian dhe të vendeve për sa i përket sigurisë rrugore, si dhe iniciativat për ato që quhet cross border, pra janë kufit e përbashkët doganor mes vendeve të cilat patjetër kërkojnë lehtësira dhe ku Shqipëria ka marrë angazhimet e saj. Modelet e Shqipërisë me vendet fqinje u mbajtën si modeli mirë. Mendohet për një fond të Bashkimit Evropian që e mori përsipër komisionera për të adresuar të gjitha hotspotet, ato të quhen vende të rrezikshme në të gjitha nyjet e identifikuara të transportit në Evropën Jugendore. Këtë punim u bashkua dhe Turqia, ndërsa të pranishëm tryes ishin dhe përfaqësues nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian si Italia, Kroacia, Slovenia, Greqia, Rumania dhe Kipra. Në përfundim të takimit, ministrat u takoncuan për dy deklarata që kishin përbas, angazhimin e përbashkët në rritjen e sigurisë rrugore ashtu sikurse lehtësimin e kalimit kufitar.